Mramić siç edhe lajmëruam do të jemi në intervistën e mbrëmjes me zotin Enkeleda Alibeaj, ish ministri i drejtësisë, deputet, ish deputeti i Kuvendit të Shqipërisë dhe aktualisht edhe kreu i departamentit të sigurisë në Partinë Demokratike, cilin do të flasim kryesisht për reformën në drejtësi. Zoti Alibeaj, mirëseherët, faleminderit. Mirëmbrëma Patrik, faleminderit për ftesën. Fakt, pyetjen e parë dua ta bëj më shumë si njëri që jeni marrë me drejtësinë, që njihni drejtësinë dhe ekspertë kësaj fushe, pastaj sigurisht edhe politikisht, por jemi në një moment kur po trumbetohet shumë që po bëjmë një reformë në drejtësi. Shpeshherë ne kemi provuar të bëjmë reforma dhe kemi përfunduar thjesht në demonstrime dhe nuk kemi arritur të thelbi. Apo bëjmë vërtet një reformë në drejtësi? Konstatimi juaj i parë, për pjesën e parë, pra shpeshherë ka ndodhur që ka pasur tentativa për të bërë dhe asnjëra prej tyre nuk ka qenë e suksesshme, është i vërtetë. Për shumë arsye, nuk do doja të thosha që për shkak të mungesës së vullnetit, kohë më parë nuk është arritur të bëheshin tentativa të suksesshme për reformën e drejtësisë. Arsyet kanë qenë ndryshe nga mungesa e vullnetit. Reforma në drejtësi, duke qenë se më tepër është një reformë e cila është e nivelit ligjor se sa ati strukturor, kërkon më së pari, sa që bëhet fjalë për reformë, ndryshime ligjore, ndryshime kushtetuese, por dhe ndryshime të rrafshit të ligjeve. Ligje të cilat në pothuaj se shumicë ndërmuese të tyre janë ligje me shumicë të cilësuar. Dhe këtu duhet kujtuar që si në legislaturën e kaluar, apo dhe legislaturat e kaluara, asnjë nga partitë qeverisëse apo koalicionet qeverisëse nuk e ka pasur asnjë shumicën e cilësuar. E për të arsye, kjo ka qenë, besoj unë, shkaku kryesor që të gjitha dëshirat politike për ta reformuar sistemin nuk ka qenë plotësisht, ka pasur raste që edhe kanë shkuar në fund, por nuk ka qenë plotësisht të suksesshme. Kështu që kushdo sot mund ta thotë që jo vetëm në 8 vjeçarin kur në qeverisje ishte Partia Demokratike, po edhe më herët se sa kaq, nuk është se pati reformime të gjëra e të thella, siç ajo që po trumbetohet tani. Tani ndryshon situata. Po trumbetohet apo po shkojmë në thelb? Nuk e thash më kot. Tani ndryshon situata. Spari ndryshon situata në për faktin që kjo që është majorant sot në qeveri, duket, e vetëm duket, por është e pranishme fakti që ka mbi 3/5 e deputetëve. Tani, këtu duhet themi edhe faktin tjetër që nga zgjedhjet 23 qershorit të 2013 dolën me 83 deputet. Gjithsesi rrugës rezultuan blerje, dezertime, mos rezistencë opozitës e disa deputetëve të cilët ka përtyr në Ulberin dhe shkuan nga ana tjetër, po fakti është ky. Kjo majorancë, qoftë edhe me konfigurimet e fundit të kalimit edhe të një partie diku në opozit, tashmë në qeverisje, të PDJ-s, duket që ka, si të thuash, atë numrin e artë për të kryer një reformë në drejtësi. Për të kryer reforma të ligjeve me 3/5. Nuk e thash më kot trumbetohet. Një reformë në drejtësi, e cila më së shumti tashmë është fakti gjithë pranuar, do duhet të synohet dhe të fokusohet tek ndryshimet kushtetuese. Dhe ndryshimet kushtetuese, jo vetëm për faktin që duan një shumicë ende më të cilësuar, prej 2/3, më tepër se sa kaq, kërkoj një konsensus të tërthort të gjithë spektrit politik. Për këtë arsye, mund të bëhet pa ndryshime të kushtetuese kjo reformë? Jo, nuk mund të bëhet. Nëse do të mos kërkohet kjo, jo, tani domosdoshmërisht kjo. Kemi qartë, do të flas jo më nën veladonin e politikanit, po thjesht aty teknikut i cili besoj unë kam aq përvojë tashmë, për të kuptuar që nëse do duhet bërë një reformë serioze, e sinqertë, efikase mbi të gjitha, do duhet të ketë një lloj rimodelim të vetë sistemit të drejtësisë. Ne kur them sistemi i drejtësisë, përfshi këtu sistemin e gjykatave, sistemin e prokurorisë dhe jo vetëm kaq. Por edhe të mekanizmave se si formësohet që marrin pjesë në procedurat e emrimit, të kontrollit të sistemit të drejtësisë. Kështu që kjo është një çështje e tej kaluar tashmë. Por po i them edhe njëra asaj çfarë thash më parë, po trumbetohet. Kushdo e ka kuptuar tashmë, ka kaluar kaq kohë,
Spaku, Komisioni i Reformës Drejtësi, ka filluar punën e vetë, ka datuar që në fund të vitit 2014, dhe ka filluar punë efektive diku nga mars-prilli i këtij viti, me të gjitha turet e veta, apo pelegrinazhet e veta të konsultimit publik, ka kuptuar, paktën që prej korrikut të këtij viti, se cili ishte synimi i vërtet i majorancës në këtë të ashtu quajtur reformën drejtësi. Cili ishte? Ka gjithmonë një lloj dileme të madhe midis edhe teknikëve, se kur bëhet fjalë për reformën drejtësi, do duhet bërë një reformë njerëzish, pra shkarkimi i disa funksionarëve të drejtësisë dhe emërimi i disa të tjerëve, apo do duhet të bërë një rimodelim i sistemit të drejtësisë, i bazës ligjore mbi të cilat ata funksionojnë, i statusit të këtyre funksionarëve, po qoftë edhe të vetë procedurave gjyqësore. Kjo është ndoshta dilema më e madhe, ndoshta është edhe testi më i madh i ka përshtypjen se është vetëm për një pjesë të majorancës, zoti Ali Bejaj, nga kjo studio këtu, zoti Manjani, që është përfaqësuesi i Lëvizjes së Elitës për Integrim, kishte pak a shumë të njëjtën ide si që keni edhe ju. E kam ndjekur. Unë, jo po them nga pozicioni i politikanit, ose përfaqësuesi i një, nuk mund ta mohoj që unë jam përfaqësues politik. Absolutisht. I një fluksi politik këtë rast, por mundohem që të jem objektiv në gjykimet e mia, duke parë gjithmonë interesin publik, sigurisht edhe me njohjen time modeste të sistemit. Në qoftë se do duhet në mënyrë të sinqertë të bëhet një reformë, thash, e sinqertë, serioze, vizionare, që kapitalizon të gjitha gabimet e bëra deri më tash, po doni ju nga e djatha dhe nga e majta, 25 vjet, paktën pushteti ose qeverisja ka qenë gjysmën e vet nga e majta dhe gjysmën e vet nga e djatha, do duhet qartësisht të fokusohemi tek sistemi, jo tek njerëzit. Që? Nuk lindin njerëzit paft. Nuk lindin njerëzit korruptuar. Nuk lindin njerëzit jo performant dhe tyre në tyre. Njerëzit, individet, karakteret e tyre, janë të tila që janë një loj të prekshëm nga vesi. E për këtë arsye, do të ishte një tentative dështuar në qofë se, si që pëndodhë realisht tani, ti referohemi faktit që do duhet të bëjmë një reform duke zvëndësuar një palë funksionarësh publik në sistemin e drejtësisë, si që këta që janë tani, me një palë tjetër. Duke mos ndryshuar mënyrën e të vepruarit e tyre, statusin e tyre, detyrimet e tyre, garancit e tyre, imunitetet e tyre ndaj gjithë fenomenit korruptiv, qoftë ati politik, po qoftë edhe ati financiar. Këto dyja janë flukset të cilat virusojnë sistemin e drejtësisë sot. E për këtë arsye, ajo që arun qartësisht besoj, gjithmonë në veladonin e teknikut është, duhet bërë një reformim i sistemit. Kur thuhet kjo, ndoshta dikush mund të kuptoj që është një gjë kaq e madhe, kaq e jo konkrete, jo e prekshme. Në fakt, konceptimi i sistemit të drejtësisë apo i pushtetit gjyqësor, siç e thon diçka, nuk është gjë tjetër vetëm se është një shërbim që shteti ja jep qytetarit. Ky shërbim ku jepet? I jepet në proceset gjyqësore, në ato proceset gjyqësore, në gjykata të përditshme ku çdo individ për hallin e vet, ndonjëherë për qejf, ndonjëherë shumicë për hall, shkojnë dhe përplasen në dyert e gjykatave. Marri një shërbim gjyqësor jo të shpejt, jo cilësor, jo transparent, në qoftë se do të gjitha forcat politike, e gjithë legjitimiteti për ta ndryshuar sistemin, do të fokusohej pikërisht tek qartësimi i këtij shërbimi, ose që kjo është reforma. Çfarë po ndodh realisht tashmë, i kthehemi diskutimit, se ç'po ndodh tani kur reformimi i sistemit drejtësisë, ajo çfarë Komisioni i Reformës Drejtësi ka pjekur tashmë, është maturuar. Nga dhe dokumentat që kanë përgatitur. S'po dua të jem ekstremist në të gjykuar, po në masën më të madhe të dokumentave të prodhuara tashmë nga Komisioni i Reformës Drejtësi, ekspertët, po duhem t'i quajmë edhe ekspert politikisht neutral,
Pra ato atë që janë amendament, kjo është shumë e vështirë për ta kuptuar, edhe kjo është edhe mungesa e sinqeritetit, domethënë. Nga amendamentet kushtetuese, së pari qartë kuptohet që amendamentet kushtetuese në nga fillimi deri në fund nuk bëjnë gjë tjetër veçse reformojnë procesin, mekanizmin të emrimit, kontrollit, kush emron kë dhe kush e shkarkimit të funksionarëve të sistemit drejtësisë. Që thotë kushdo e kupton që kjo nuk është një tentativë sinqert për të bërë një reformë drejtësie e cila të jetë vizionare, ti qëndroj të gjitha dhe ndryshimeve politike që do të pasojnë herët avon në këtë vend, por se duket që është thjesht dhe vetëm një ndryshim i momentit, dhe është fare i qartë, nuk ka nevojë ta kuptosh, por thjesht dhe nuhatet që kjo që është majorancë sot në qeverisje, nuk do të bëjë gjë tjetër, veç se të ndryshoj një palë funksionarësh të sistemi drejtësisë, gjyqtarë dhe prokurorë, të cilët, për të cilët, ajo duket që nuk e ka besimin, për të cilët duket sigur asaj i pengojnë, do themi, qeverisjen totale në këtë vënd, për të ndryshuar me një aradh njerëzish, s'po them militantë të saj, por njerëz të cilët do t'jenë emruar prej saj, nga kuvendi, nga ministri drejtësisë, kushdo që nga ta cilët të jetë në detyrë, apo një sër funksionarës të tjerë që do të emrojnë rishtas në këto sistem, në këto sistem të drejtësisë, dhe kjo është. Po, mund të afrënoj, a mund të afrënoj opozita? Dhe në fakt, kjo është fatkesia me madhe, sepse unë realisht, po, e kuptoj, realisht, që një sinqert, kjo është një nga ato momentet mund të mira që mund të bëhet një reformë drejtësisë. Pse? I them pra diskutimit të mparshëm, gjatë kohës kur Partia Demokratike ishte në qeverisje për 8 vjet, ne nuk i patëm asnjëherë numrat. Mundësin. Këtu pasaj dikush mund thotë që ka pasur ose jo dëshirë, kjo është histori për të provuar, por ne nuk kishim numrat, e jo vetëm kaq, por nuk patëm as dashamirësinë, po themi të opozitës për ca interesa, jo thjesht dhe vetëm politike, por shumë herë më të mëdha se sa qeverisja konkrete ose fitimi ose jo i kredove politike, por se ne bëm disa tentativa në atë kohë që ta ofronim, ta joshnim opozitën edhe për hir të procesit të integrimit, nuk e patëm asnjëherë bujarin apo mirësinë e tyre për të ardhur. Sot në fakt në të drejtën, qoftë edhe për shkak të raportit, opozita ka qenë gjithmonë e hapur, e ofruar jo vetëm me vullnet politik, por edhe me kontribut të ekspertizës së saj për të bërë një reformë në drejtësi reale dhe po themi vizionare. Pyetja është çfarë mund të bëj opozita sot në këtë situatë? Sepse do duhet në këtë për ndryshimet kushtetuese, pra ka fuqinë ta ndaloj, ta pengoj. Absolutisht po. Tu më duhet të them që ka më shumë se sa një instrument absolutisht për ta penguar. Instrumenti i parë sigurisht është shumica. Shumica prej 2 të tretat, 94 vota janë të tilla që kjo majorancë nuk i ka. Po të duam të mendojmë edhe variantin diabolik që kjo majorancë, siç ka treguar dhe më parë që me mënyra nga jo politike të mund të sigurojë votat. Që vim të ndryshimet kushtetuese mund mos ketë asnjë pjesë të vetën. Për më tepër, por edhe në qoftë do t'i arrinte këto numra, një gjë do të ishte e sigurt. Vullneti real i opozitës nuk do ta kishte me vetë. Por po them edhe tjetrën, në analizë të fundit, sikur dhe t'i blej votat në parlament, e të bëjnë 94 apo më tepër se 94 për të kaluar formalisht një ligj, amendament kushtetues në këtë rast, absolutisht ka dhe instrumentat të tjerë në dorë të cilët mund t'a kufizojnë këtë tentativë të majorancës për të kaluar formalisht. T'ju them vetëm gjë, mjaftojnë vetëm 28 deputet që një amendament kushtetues ta çojnë në referendum. Dhe pasaj, askush nuk e di se sa të suksesshme do të jenë në referendum të tilla amendamente kaq të rëndësishme kushtetuese. Për këtë arsye, unë do ta konsideroja një çartje të vërtetë të majorancës nëse ajo, siç edhe deri tani ka treguar, të mos e përfilte dhe të mos ulej në diskutim me opozitën, por jo vetëm me opozitën, por edhe me të tjerë forca motore të kësaj shoqërie, me shoqërinë civile në mënyrë të sinqertë, me të gjithë asamblenë e gjyqtarëve apo të prokurorëve, ata të cilët janë operatorët e vërtet të sistemit,
Nëse nuk bëj këtë, absolutisht kjo do të jetë një reformë e cila do ta ketë gjithmonë virusin apo krimbin brenda dhe nuk do të jetë gjatë. Në qoftë se do të jetë dhe suksesshme. Për këtë arsye, opozita i ka të gjitha mundësit për ta kufizuar. A reflekton të në propozimet që i ka bërë konkrete dhe draftet që ka të paraqitur? Do të them vetëm gjë duhet të them këtu. Po, patjetër. Unë nuk jam nga ata që do duhet ta shoh me një optik destruktive reformën. Jo, duhet ta shoh dhe opozita në përgjithësi e ka parë me synimin për të qenë kontributore pozitive. Ne jemi të qartë dhe të vendosur që po, ka nevojë për reformë. Ka nevojë për ta ndryshuar sistemin. Ka nevojë për ta rregulluar, po që edhe për ta tronditur sistemin, jo në atë lloj linguazhi që përdor kryeministri në fakt. E unë besoj që ajo çfarë ne kemi bërë, pra i gjithë ky vullnet ynë politik, nuk është gjë tjetër veç është i transplantuar në disa rekomandime të bëra në nxitime sipër dhe nga ana jonë, sepse koha nuk na u dha nga ana e mazhorancës në Komisionin e Reformës Drejtësi, që materialin të cilën ne ja drejtuam me shumë vështirësi, me thënë të drejtën, edhe Komisionit të Venecisë. Fakti që ne kemi pranuar dhe nuk lëvizim as pak nga pozita që ai arbitri profesionist, politikisht neutral, ndërkombëtar, i besuar nga gjitha palët, siç Komisioni i Venecias, ne nuk lëvizim nga kjo situatë, dhe do të pranojmë sigurisht të gjithë atë opinion që Komisioni i Venecias do të japë, si mbi materialin e dërguar nga Partia Socialiste, që janë amendamentet kushtetuese, ashtu dhe mbi materialin e dërguar nga Partia Demokratike, madje edhe mbi materialin e dërguar nga Lëvizja Socialiste për integrimin këtë rast, sepse duhet të kujtoj këtu që janë tre materiale dërguar tashmë në Komisionin e Venecias, absolutisht ajo çka do të thonë ata do të jetë, besoj unë, e gjithë pranuar nga të gjithë ne. Unë jo vetëm shpresoj, por besoj që ajo çfarë do të thuhet nga përfaqësuesit e Komisionit të Venecias do të jetë jo vetëm e gjithë pranuar, por do të jetë edhe një orientim i shëndetshëm mbi mënyrën se si duhet bërë reforma në drejtësi në këtë rast. Kërkohet gjithmonë konsensus, nëse nuk do të reflektohen të gjitha këto që i diskutuat dhe i sqaruat shumë qartë, zotë Alibej, opozita do të jetë jashtë një loje që nuk do të reformonte, pra një trumbetimi, si që thamë fillim. Qa rreziku ka përballë ky variant që juve thoni? Shpresoj të mos jetë i vërtetë. Varianti që juve thoni, pra të mos merren parasysh jo thjesht ato çfarë ne kemi thënë si opozitë, por së më tepër të merret parasysh varianti që majoranca ka sjell, rreziku i madh që politika, sistemi demokratik, shoqëria shqiptare ka përballë është ky. Do të kemi një sistem gjyqësor të kapur politikisht apo jo? Kjo është ajo çfarë ne na pret të gjithëve, jo vetëm opozitën, na pret sipas variantit të çuar nga majoranca. Ndërkohë që opozita ka thënë këtë gjë, të ketë një reformë në gjyqësor e cila të arrijë dy gjëra minimalisht, të bollshme në fakt. E para, luftë e plot, që do të thotë mekanizma të qartë, të saktë, të bollshëm, efikaz dhe eficient për të luftuar korrupsionin, dhe së dyti, pengesë totale ndaj kapjes politike. Varianti i përpunuar, i elaboruar nga Partia Socialiste, thënë tani tashmë edhe nga ekspertët e saj, nuk është gjë tjetër veç se e ka neglizhuar totalisht luftën ndaj korrupsionit. Mekanizmin që ajo ofron aty absolutisht nuk fokusohen tek lufta ndaj korrupsionit, por se janë fokusuar thjesht dhe vetëm tek kapja politike. Që do thotë, hiq këta që janë, shumica e cilëve janë mëkatar, dhe vendos ca të tyre. Ndërkohë që kjo është qartësisht një kthim mbrapa. Në qoftë se në këto 25 vjeta, mëkati më i madh i sistemit të drejtësisë ka qenë fakti që duke i dhënë një lloj pavarësie shpeshherë pa kontrolluar, i ka shndruar ata në disa funksionarë shtetëror lehtësisht lënë pre e korrupsionit, por se hapësira e pavarësisë ka qenë e bollshme për ta. Ajo çfarë është luftuar fort është që ky sistem të dalë nga tutela politike. Dhe këtu mund të thuhet qartësisht që sistemi i drejtësisë, çdo gjë mund t'i thuhet, por që të jenë të targetuar politikisht nga njëra ose tjetra, kjo nuk mund të thuhet.
ka pasur tentativa diku nga vitet 2000 për ta targetuar fort, për t'injektuar doza politiciteti brenda sistemit drejtësisë, por që në analizë të fundit duke qenë se është një asambli i madh gjyqtarësh, të tilla nuk kanë qenë suksesshme. Ndërkohë sot, me goditjet përqendruar kërkohet vetëm kjo gjë. Injektim i fort i dozës së madhe të politizimit brenda sistemit drejtësisë. Kjo është pyetja. Do të pranojmë një sistem të gjyqësor të politizuar, gjithmonë kjo nën, po themi, nën alibin që po spastrojnë të korruptuarit, apo do të pranojmë atë që është vërtet nevoja e madhe e kësaj shoqërie, të heqim të korruptuarit, por të mos e lëmë këtë sistem të bjerë në tutelën politikë. Dhe normalisht, sepse thama të fundit, nëse nuk ndodhe gjithë kjo, pra opozita çfarë do të bëjë? Për aq sa që më takon, dhe për aq sa që përfaqësoj, dhe për aq sa që është artikuluar tani, duke mos i dalë as pak para ngjarjeve që do të ndodhin, një gjë është e vërtetë. Nuk do ta pranojmë politizimin e sistemit, jo thjesht dhe vetëm sepse politizimi i sistemit ka si qëllimin e vetë dhe luftën politike, kjo politizimi i sistemit drejtësisë nuk bëhet thjesht dhe vetëm se këta të majtët e duan për vetë sistemin. E duan sistemin gjyqësor të politizuar për luftën e tyre politike. Kjo është një arsye e fortë madje. Por se nuk është kjo arsye më e madhe. Arsyeja më e madhe është kjo shoqëri. Ose ajo çfarë kërkohet nga shteti shqiptar ose nga sistemi demokratik i vendit kërkohet që të mos jetë i politizuar sepse bëhet pengesë për zhvillimin e shumë fisht të shtetit shqiptar. Jo, politizimin opozita nuk do ta pranoj. Do të bëj, do të përdor, besojun, të gjitha ato mjete që janë në proporcion për ta penguar këtë lloj politizimi. Ju thash edhe një herë, unë nuk kam asnjë lloj droje ta them që të mos votohen nga ana dhe s'do të votohen këtë lloj amendamentesh që e bëjnë sistemin gjyqësor një paradhom, një celul Partisë Socialiste brenda sistemit gjyqësor. E jo vetëm kaq, por në qoftë se do të kalojnë me dhunën e kartonave, siç është përdorur gjithmonë, apo me blerje deputetësh, kjo do të jetë histori që po, të shkojnë popull. I fundit, i vërteti, ai që ka legitimitetin për të dhënë vulën, nëse i shërben apo jo një reformë e stërmadhe dhe masive, siç është kjo e amendamenteve kushtetuese në këtë rast, është sovrani. Të shkojë te sovrani, të shprehet sovrani, e pastaj gjithë tjerë do të heshtin. Zotë Ali Beaj, faleminderit për mendimet e vëra që dhatë sonde në këtë. Faleminderit. Faleminderit. Vërë miq, kemi qenë në këtë bisedë vërtet shumë interesante, sepse janë shumë çështje të cilat duhen debatuar në, për këtë reformë, kaq madhore si që është reforma në drejtësi dhe me zotin Ali Beaj, pa dyshim që bëm një hapë, sa do të vogël, sigurisht konkret për ti thënë të gjëra. Faleminderit që në ndoqët, mirë pafshë.